Në përmjet dylbive, ornitologu Jon Vorpsi spionon flamingot dhe pelikanat që ndalojnë përgjat rrugëve të tyre të shtektimit në një gjitokë të mbrojtur në bregdetin jugor të Shqipërisë. Vorpsi ka frikë se e pamja mund të përfundojë së shpejti, nëse dhëndri Donald Trump, Jared Kushner, vazhdon me planet për të ndërtuar një rezort turistik në Zvërnec pranë qytetit të Vlorës, një zonë e dashur nga vendasit për pyjet e saj të qeta me pisha, ullinjt dhe shtigjet e ecjes dhe kulopët ecin përgjat plazheve të shkreta. Kjo është trishtimi madh kur mendon që kjo zonë nuk do i shërbej më brezave të ashëm, nuk do i shërbej më studentëve të shkencave të natyrës, nuk do jetë më në shërbim të njerëzit. Pra, nga një nga zonat të cilat natyra e krijoi për vite me radhë, kjo është në vetvete është kujderi e Vjosës, një nga këto zonat më të rëndësishme që ne kemi në Shqipëri, tashmë do ta kthejmë në një zonë si Ksamili apo Golemi që është në Durrës. Ne kemi për herë mbështetës që duan të vizitojnë këto zona, por në qofë se do kthehet në një zonë si që janë pjesët e tjera të urbanizuar, nuk do ketë më asnjë veçanti, por do jetë thjesht një zonë betonizuar më shumë. Kushner i njoftoi planet muajin e kaluar, pjesë e një investimi më të gjerë nga partnerët e tij Affinity në Ballkan, i cili përfshin një projekt tjetër në një ishull aty pranë të Sazanit dhe një të tretën në Irselin e ushtrisë në kryeqytetin e Serbisë Beograd. Kushner, një ish ndihmës i lartë i Trumpit kur ai ishte president i SBA-s, krijoi firmën e investimeve pasi u largua nga puna në vitin 2021. Projektet mund të nxisin ekonomitë lokale duke i ushur vizitorët, por ato janë përballur me kundërshtimin e vendasve që kanë frikë se do të dëmtojnë mjedisin, ose në rastin e Beogradit, do të kërcënojnë vendet me rëndësi kulturore. Kryetari i Bashkisë së Vlorës, Ermal Dreda, përshëndeti projektin e Kushnerit, i cili përfshin bankina jate, fishina dhe vila ekskluzive, duke thënë se ai planifikoi ta kthejë qytetin në një destinacion turistik të nivelit të lartë dhe u zotua të mos dëmtoj mjedisin. Nuk shohim lartësi në projektin e investimit, nuk shkojmë në ndërtime shumë të larta, por ajo që shohim është shumë e rëndësishme. Këto materiale që do të përdoren do të jenë të gjitha ekologjike, pra ne nuk do të shkatorrojmë atë. Do të harmonizohet me të gjithë peisazhin që kemi. Duam që Vlora të jetë një destinacion i lartë turistik, një destinacion kryesor turistik. Pa investime, si do t'i tërheqim gjithë këta njerëz që të vinë këtu, duke zgjedhur Vlorën? Kushneri i paraqiti planet disa javë pasi Parlamenti i Shqipërisë ndryshoi një ligj që lejonte qeverinë të jap leje ndërtimi në zonat e mbrojtura, për hotele ose rezorte me fesy ose më shumë. Ai atëherë nuk tha se ka planifikuar të investojë Affinity. Kushner dhe Affinity Partners nuk ju përgjigjen kërkesave të Reuters për koment.